një dyshim që kishë keni një diçka, po. A keni një diçka? Përshëndet baba, për i në veri, të tombë. A keni një, a? A, keni një të tombë, a? A po luni mu, a luqësh, a? As lajka s'po bëni, pasi. Ti ma bësëne. A ki mundësi vetëm lajka me shkru? Me bo. Ftoftë. Bëni të tonë vetëm lajka, kësha lutë të tonë. Lind, ku me të therë, pasha bobën, po, rujë. Ma qit dhe anon, po, nuk shoj komsh. Ranin ti e kish tash. Veç i po kesh. Shumë po më kesh. Po më zanë vopë në bo gjakë të kesh. Ku e Eliza në të shinë? Eliza, kallzoj i lindës për qa kiris me dik. Posh bobën kallzoj. A ki mundësi mi kallzu, a s'ki mundësi mi kallzu. A keni mundësi të tonë lajka me bo, rasi baba! Mirë mrama dhe jo përshëndetit të tonë nga zemra. A keni mundësi po të tonë lajka me bo që ato? Që këtë telefoni as po rrika, këtë telefoni që tam që jenu. As telefon, as po kom pore me blimu. Vetëm lajka, like, share, ik mëse që like, që s'të marrë. Ik, ik, ju mashtrusat e TikTokut. Ik nëse se keni vleftën e bobës. O, budon, jem King Rasimën, oj lup. Ke qusët, King lajka, like, share. Oj lind, mos kesh. Mos kesh e po të rrej, Liza, pasha familjen të rrej. Ajo është, ajo po mas, po më rrej musin e tyje. Liza që linda po kesh. Në tortë me himë rëna të kallëzën që atë për mos ty që kom ditë. Mos kesh. Po kesh, Liza, po ma lyp live Linda. Po dhe të rasi ma mep edhe musi Lizës. Fal me Lizën i thash. Fal e poshtra botës. Ja qifsha, dashnin e nëmës. A ka dashni ti kundre? Ju paralajmëroj që veç serë baba në hënë vërë. Ju përshëndeti të tonëve, ju përshëndet King Rasim. Të lutëm kaprol, të lutëm kaprol. Mos ma qëlloj me mu, s'mo liti me mu. Ju që ma keni, që më shonë, që më vëndërë, nuk keni më me mu kaprol. Nuk je burri mirë kaprol. Nuk do du me hi me juve, jo si do mo, si do juve komshësërimi e po njerëzit, ju që rri me juve. Me vjen shumë keq, je shumë, nashta jeni mirë, po për mu je një rrugaq. Ti dhe shumë tjerë si ti. Mos ja qeli bobës live-it, nuk muri me hi me bobën jo. Duhet me shkruan trak me vite, për me hi me mu live. Për shkak se pishoni gjallët, dektën edhe, njerëzit e smut pishoni. Që pa që bone diçka, këtë në rregull, shumë një mu. Po vëllai jam i smut i shketit s'u ka bo kurgjë. Është një njeri familjar, ma keni shoh vëllon e smut shketin. Për gifta, për më poshtërsu mu. Rregull, nuk ka problem hiç. Zoti ju rujt apet, nuk ka diçka kurgjë kundër juve. Jam King Rasimone. Jam njeri ma i forti në TikTok. Baba jam. Ju shkatroj çdo njonin. E tash nuk jam mundësej me hi me mu live. Po shkak se nuk do të merrem me rrugoça. Nuk do të merrem me njerëz që s'kan fe, si besojnë Zotin. Stop, ikni. Ikni se s'du me fol më shumë. Ik, as të mos më qëlloj, dilesht. Hinja veç tash t'ju paralajmëroj që më rriva në Hënaver. Të kë budall. Ka prol, ja i budall, ja ki këty të madhë. Mos e qëlloj, se kur nuk jenë me mu, pasha Allah, s'ta mundësaj ty, edhe shumë të njerëzit si ty si jenë. Nuk mundi me hi me bobën. Publiku jam nuk po shef me po bëth edhe me një të i porë njerëzit. Këta jenë që shtë jemi na, familjarë jemi pak si të nxehtë, po s'kena që me po gjithë qena. Shko tjetër kotë, të kësha lutë. Se di shpo më rri kapuqi, për të i di si pak i qimon, s'po më rri mirë. Më gjithë është është. Më gjithë që mërzit, që mërzit kesh për shova mirë. Ke për shkojnë Kosovë, veç e një, që jenë. Që është ma seksi për dokë, na? Qëre ju vijushkat që po më shkruni, rasi mirë, a ke bo, mirë që ke bo. Mos më shkruni negative ju vijushkat. Rëni kështu një punë të juve, dhe mos merrni me mu, bre. Pse për, pse për qika s'po bleni rahat? Pse për sillni qika të mira? Mendje s'preti me po një luftë. Edhe mos mendo se ju veç ajo. Asnjë femër botë që unë kom me to bashkë. Ose më pos diçka me to, mos mendo që ti mush me kom më mirë se ajo. Kur në jetë, Rasim Avdyli nuk e lënda. Nuk e një në të lëndu grun tem, ma ide ose ato ose ato. Pa marrë parasysh kjo që thet, edhe që fol kjo. Kur në jetë, Rasim Avdyli nuk e lëndon. Në ndomi është e kalon zoti, s'kem dashtin më me to. Ditën e mirë, ajo udhës dhe udhës them. Po ti mos mendo kur që unë ato që s'pusht. Pse në kum nejt me to, kum flejt me to në krevet, e dini ato. Ajo e komet është si fëmijë është. Ajo të të folë që dunë, por Rasim Avdyli kur një jetë nuk të diçka për to. A vëdën, sot dusha me kone keqe për to. Kur një jetë mos mendo që unë që ato poshtë. Edhe mos mendo që ti mundesh me kon një person i jashtit, që ti as nuk njeh kush je, edhe mundesh me bo më mirë se Liza ose se ai tjetër. Pse edhe aja i ka të mirat e veta. Na s'mundum tash me hu pasoj do sene që i ka aja shketa. Tjetër është që na s'po mundum me ronë dakord, s'jena për shumë do sene dakord, që ajo është tjetër, njërë në një tjetër njërë është. Po ju mos mendoni që gabim adresë keni, falq. Nuk keni shumë të mirë. Po është familjen ja. La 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 la. A je shtu Liza? A je shtu? A je shtu për thonë? Ko që je që të hajde dhe babushi ko, hajde hin live, ty ta pranoj live, veç ty. Veç për inati të rrugaçave, ty ta pranoj live, po, hajde ko, hajde. Hajde dhe folëm që jena. 20 sekunda ta që fra live në mos. S'ka batari, s'ka batari, s'ka batari. Hajde ko të babushi, hajde. Jani vetmi. Të masit kapë të të mushë të telefon. Edhe mos e le kërkon me hi mes te edhe mes meje. Na edhe më hongër, edhe me kush e di qa me ndodh mes te mes meje, Liza, nuk ka problem hiç. Po mos i le rrugaçat me hi me fol për mua për ty. Të lutem, shpirtin. Këtu ka shumë rrugaça, ka shumë bandita. Ngo babushin të që më të, se babushi s'ta don të keqen. Une të kom pas në prehen, si fëmijë të kom këshyrë, rriort. Mos ma që mund ka qepi për pjetë. Ngo babush që më të. Këta tjetë, këtë janë rrugaça, këta kanë ka 2 milion ftyra. Këta për me shfrytëzu ty, për me këshyrë me pas komshëri, këtë marrë që ti mrena. Pse, unë jem qelësi të tonëve juve. Por unë se unë me desht ju rrëzoj të tonëve, ju myti të tonëve. Rriort. Këta, të marrin ta shty dhe shfrytëzojnë, pse këta si këqyrin as ka 2-3 vetë, 10 vetë, 20 vetë. A po den? Që ku tim baba 1500. 39 vetë në Facebook, po kësë gore. Që këtu 1500 vetë të bo unë laf, muhabet. Pse jam baba, jam King Rasim, jam Kingu i TikTokut. është njeriu ma i madh në rrjetet sociale të King Rasim. E për ata, ngo babushin që po thët. Këta tjetë, këtë janë shfrytëzues, janë klloshar TikTokut, janë rrugaça TikTokut. E tash ty të marrin, si kur muni farë vakti, që më kam bo, edhe të marrin dhe të lynë. Që ti pja pranoj lafi, se Gucci është, Gucci të pranoj, së gole. Gucci mi mroma dhe mirë se edhe, të përshëndeti nga zemra. Si je? Unë vetëm jam fut TikTok, vetëm për lojra. Unë veç po ta që me të përshëndet, veç po ta që me të përshëndet se s'jam të lu hiç pasha Allahit. Për shkak e kom lëshu krejt veç të llaf muhabet që shtu për dashni, për që shtu s'jam të lu mo. Shpesh e s'po se s'po kam edhe suportus. Edhe për ty nuk kam njerëzi. Po gëzohem që je mirë, E luti Allahin me t'i dhonë tëna të mirat, inshallah Allahi të run, pej rrugaçave, pej njerëzve të këqive, edhe të përqafoj vëlla shumë, e të uroj një natë të lumtur. Selam vlla, natën e mirë. Selam aleikum, t'rujt Zoti vëlla, tung. Po, tung, tung. Nuk du me lu. Nuk i dho shumë çdo kuj me lu me mu. Pse unë jam king. Kjo është shumë njeri i mirë, po nuk du me lu. Kjo është e vërteta. Unë jam çelësi të tonë, jam baba. Kjo veç vi live atë të baba. Pse? Kujtoni që më dojna? Jo, po je baba, je bosi. Kur ti jesh bosi, qa s'bojnë? E për ata, kështu. Kurse ky Gucci është shumë djalë i mirë. Respekt për to, po nuk do të lës me to. për ata ju falënderoj të tonëve nga zemra, bëni lajka 1500 vjet, son lajka keni bo 40.000. Lajka, ju lutëm të tonëve, krejt bashkë lajka, dashamijet e mi, i madhe i vogël, gra, thmi, familjar, kush me shikoni qëtash, e shikoni babën, Rasim babën, njerin më të mirë në rrjetet sociale, ju lutëm, ju mos gjuni gifta, mos harxhoni, vetëm lajka bëni. Jep një fëmijëve që i keni te shtëpia, mashtroni fëmijë që thuj u hi ky i tramti, ky i mirë tash. Ajde! Edhe jep një vesh pse një fëmijë çto. Të bëni Rasimit një lajka. Ja hon kisha zemrën të tonve. I love you për ke shqiptar tonë në botës, motrat e mia dhe vllazët e mi shqiptar. Me zemër të madhe ju don King Rasim me zemër ju du. Pasha familje më të mirë në botë jeni. Rrugaçav, hojnav, lapera, burgaxhive larg për tyne. Njerëzit që s'kan moral, s'kan fytyrë, s'kan besë, runi ju për tyne. Njerëzit që ju dojnë për interes, runi për tyne. Unë s'ju du për interes, o pasha Allah jo. Unë jam që që jam, jam baba. Kjo është e vërteta. Nuk jam të thonë unë, po për thojnë të tonë. Mos me konë dikush, më që thonë, o, Rasim baba, o, Rasim baba, o, Albin baba. Pse po thojnë atë pse dikushi? Kur dje dikushi të hap zoti, baba je, ditën e mirë. E për ata ju kisha lutë tonë, vetëm like, like share. Ajde! Paralajmërim të tonë, për shkak nuk më i marrë në Kosovë me votu, për shkak se s'më i marrë, për shkak ku me shku tjetër kon, do të shkoj te vëllaja Marsimi, presa steta ditë me shku me kap vëllon të për qafe, edhe kitë vitri, do të qem atje me emër Zotit. Do të qem atje të pash bo Allah emën. Të vëllaja më i mirë në botë. Me koni mire, kisha pas ti dashni, kisha prit me dashnin tem, kisha koni knaq ti lumtur, kisha vesh komplete, kisha vesh një fistan të mirë, një komplizona që i bjen e të sene, e kisha vesh qerap të reja, ato të reja të ketë komplet, që për për shumë, s'po du më jam përmen, emnat, pas e kam e shkreti, s'po më dëmë kërkush, që jenë unë i vujtën. Një e pota, ma mërë mene që më dofte edhe ajo ma qenë, ma, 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 ma thojti zemrën, më lëndoj shumë. U lëndova shumë. Po mashtrona, si me konë thmi, cila grut vjen u mashtron mue. Veç ma sillin hejmalin, kërk, ma futën. Si e në. Edhe më cariku i bujës më bo. Edhe asoj Ardenis, asoj këshërrojkës me hikë të me lamat këto. Qia, dresh në unë, kuku për mu qëfar ditë e marrë. Njerëzit, që kjo është ju jep famë, ju jep tona, me përfitu pare në kratem, mas mamti ma futin. Ja futin babës. Si e në, ila, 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 ila. Po shumë familje, po s'ka bo mirë, hiq. S'po më rrika ka pushi mirë, për që, për që s'një ma gjonë, se po më am krytësh. Që në hi Liza? O hi Liza? Se jelo, të ma një shkavel që jeno. Këtë hamzën e karin, së ka je. Ma mirë me shkavela me lu. Was ist los? Hast du noch eine Shkavel? Imaš još jedan Shkavel da igra za stomu. Wieso? Ne, pse eine Frau, ich dem, diese meine Prinzessin, spiele wir 2:2. Wie, wieso? Was schreist du mich an, Junge? Was ist los? Junge, hast du Kapazität, spielst du mit Hey, Junge, ich bin Albaner, vergiss das nicht, so budala. Bosnien, okay, okay. Du bist die gleiche wie diese Enko kaputte Mann bist du. Bist du tote Mann. Wie Enko. Gerade live gekommen, willst du spielen gegen mich? Gegen live, bist du leicht, ich bin mit 1500 raus. Raus. Mir scheißegal. Raus, verpiss dich von hier, raus. Raus, raus, e pa që karoj ne unë, ti bëjde mu me. E qa i live të në jetë për ta rejtë, për ta thejtë ty. Del jashtë për pejna i tunë. Jashtë! Kur të vini te baba, mos ma shëni ka që jemi për pjetë, o budall, jem Rasim Avdylin, o lup. Ej, a pe dini kush o këtu para juve, o budall, o njerëzit të smut. A pe dini që o baba, po më pashe me pjetë, qës për jashtë, si kër, atë qysh, si kër për ilo durt, kërk një dyk me të ta prejkë, ta futi, kërk për jashtë. Ek mëre, maj mën mëre, la pëz mëre. Sillu ma mirë me bobën. Sillu pak ma mirë me bobën, tash me pos pak respekt. Jo, që a qëni për pjetë, edhe si një kërkushi. Vesh sa hina, një veti kom brena. E për më kallëzësh, më bëj lojka të muj mere pena i trum. Pena i pena. Bëri lojka shtu, kësha lutë tonë lojka bëri. Po shoh familje, po me lojka e muj. 1500 vjet, 2000 vjet brena, ai frajeri me vesh sa hina live, më thët mu. Edhe po kallëzohet pa i forcone. Po këta vesh me lojka të mysin o boto. 2000 vjet brena që janë. Shpëndoni që live, kësha lutë tonë me shpëndo dhe like share. Qa po që s'po hina jo, vlla? Oj, Liza! Oj, ti, doktoresh! A po të dhem barku ku je? Debe ti jashtë majmuna. Debe se la per mashkull e kështu, dil jashtë. Dil jashtë la per, dil me atë fare mundti, dil jashtë, ik për këtu. Ik te baba rriur se sa të shok ishtu. Ik la pero, rrugaço. Rrugaça nuk ka vend ky live jem. La pero, sillu pak ma mirë, të lutëm. Jam Rasim Avdyli, o, o njeri. Kur të vish te baba, rri mirë, përshëndet si njeri se s'ka me hi heq, majmun. Pshu sha në birë gojës. Me të shos po të shohi qëto po të thom. La peri, la pero. Është dugoja jem, është civilizori jem, rri sillu mirë për dyshit që për jashtë. Ta bëj shtë me të lo me këshyrë për jashtë, la per. Majmun. Nëse që një kontat që i kanë njerëzit të kishë që të shim, ikni bre. Qysh jo vje marrë, më rëgur, i loj, loj, loj. Qysh vje marrë me qitë si qenin, pe i live-i. Qysh e bje vetë me ta bo shtë në blok. si fëmijë me qitë. A pishe çfarë vlerë të ki, çfarë, çfarë rrugaçi. Pse s'ki, s'ki, s'ki karakter. Pse me pos karakter nuk e bje vete me ta bo shtum, ose me të qitë pe live-i, ose me të sha, ose me të thonë qka. Pa si e burrë ti. I e si kudri të TikTokët që janë unë. Qa me bo me ty? S'kam qa bëj. Të ka dënu zoti, bëll. Ik, pe me. Lash një digitron, he. Po shova mirë, bo. A jini qa e bre? E, no. Ku je bre? A pas ka fut bllokun do këtë. Isha në vetmi. Bëni vetëm like, jo kisha lutë tonë shkryra për 100.000 like. Kejt bashk, kejt vetëm like bëni. Like, like veç like, ju lutem se duhet. Vetëm like bëni, ju lutem atë tonë, vetëm like, like, ju njerëzit e mirë, vetëm like bëni. Vetëm like, shkryra 100.000 like. Bravo, 50.000 kam bo, edhe 50.000 100.000. Vetëm like, jo kisha lutë tonë, bën like. Vetëm like, veç ekranin prekne. Prekne babushit ekranin, bëni babushit qoftë like. Ti tranojnë hasmit, ja kupëm zemrën hasmit bili me like. Këta hasmi kur na shohin në kup zemra pa sharë të shtëpisë. Po. E no. Pse këshyrin këto 2000 vet, 3000 vet? Pse jam Mitrovic Ali? Jo me vepra ma në këto punë, o më dollë. Ma ka dhënë Allah, e ti na gjurë të kup zemra. Hajde gjigletën pak poshtë. Qa me të bo tjetër se në shkit? S'ta ka dhënë Zotit, ja ka dhënë këtina. Tu nejtë qëtu si bos, marrë pore pej havoje, që janë unë. E ti rri këshyrë këtu, lëndëm mu, fëndëm, qa me të bo ty? Allahi me pas desht, na kish ndru. Më kish lonë mu vend tonin, e ti me dorë të vend tamin. Po ja, ja, pse zemrën e zezë ki ti shejtan jeti? Për që ata s'ta ka dhonë Zoti? Për që ata ki me me cën jetë, ako me të shku të lëndu të ofënduke? Tjetër sen që me thonë. Ty të kup zemrën kur sheh babën këtu. Kur këshyrin 2000 vetë, 3000 vetë, 5000 vetë. Kurse baba fiton lojat, kupe i notit, kup zemra. Pse s'jem si baba, dhe, ne? Pse babën e dojnë femnat? Pse kitë plakun pe dojnë femnat që janë unë femnat për i kamosit të orë? Të kup zemra është shkrit. O i shkrit, qa me të bon ty, ti të në muj fit, co po nën ti shkrit, unë i marrë për i dit. Co fiton ti të në muj në shkrit. Edhe ti vjen më shanë mu. Haj, loj, loj, lala. Ti që si majmuni je. Ti që si rrugaçi je. Qa më merrën me ty? Qa më, qa me folën me ty? Qa me bonën me ty? Vish ka Ti qa fiton të në mujën, unë fitoj për i dit. Jo veç që për çdo njëri të këto tjera fitojna, o buton. E ti rrin të shota, shifsha, ta bofsha, ta hongsha. O i smut. U buton. Njerëzit që tu, ti kujton që i hon bari. Çdo njëri që tu mas pokti 700 euro në ditë fiton. E ti rrin si ti rrin si kështu dhe bën filma këto. S'po i me të marrë. Ah. Për ata që mos e mos mos se shani fërka, vden. Që e për tash, që e për tash shumë. A i gari për bëti me mua qa? A i gari për bëti me mua qa? Qa je tu bo vlla para kamere? Keine Ahnung, ich hab Qa je tu bo po të veti? Ich habe gar nicht gemerkt, dass ich live gegangen bin, ich schwör. A të ka thonë alo dikush që ka po me dy femna me nej femën e diçka të kanë thonë këta shpijunat. Shulujnë, shulujnë këllësharicë. Hä, mos fol me mu, që Shuluj thash! Was für Kloschari-Zeit? Red so mit deinen, mit deinen komischen Weibern. Was für Kloschari... Unë duke. Pse mos je më e mirë? Mos je më e mirë, po shfa mirë. Ti po pa të rriti tash pja që bobës ka qepi për mi. E, no. Je, lo, lo, po shfa mirë për i me kia. Që që boba e ka rritë, ka qepi ka qepi për mi. Je, je. E, pyte, po, pyte. Po e ko, po. Shu, shu, shu. Mos fol me mu qashtu klosharic oder so, nuk jom një k se tjetërën, okej? Shëllojnë, shëllojnë të pasi e që që fort. Shëllojnë, shëllojnë ta që zhivet pshurri pa këtë. Like share! Mos pa që mu ka qepi për pjetë, i shik. Mos i obdoll. A të betime kam për fol? A betime kam për fol për të veti? Me këm? Me ato që ke nis me dek për i tina, rrërt. Për shkove ke nis me dek? A mush me kallëzu publikut për shkove ke nis me dek? Ach komm, sei leise jetzt, echt, du langweilst mit dem Scheiß, echt. For shqip, se s'jena gjermon, këtë shqiptar jena. Egal, wir leben aber in Deutschland. Du të me shku në Shqipni ose në Kosovë, nëse po don fol veç Shqip. Të falënderojnë nga zemra. A pe pshir ka qepi se s'ki pik, po thet njëri, që pshire ka qepi, thu Rasim. Pshire ka Ja, qepi. lass mich mal kurz, du beleidigst mich, belaberst mich voll direkt. Was ist los mit dir? Halt. Was ist los? Was ist los? Kush jom une? Unë jom një budal oder was? Du hast mich nicht auf der Straße gefunden. Kej no, si. Loj, loj, lalla. E kanë rrok, e kanë orë tesha të ndëkët. Po shumë familje, më. Qështu ku më fshatru jetën juve. Ku më është në depresion. Kur që keni boj, mu që ato t'je bojnë juve. Një bosi ju. Ju falënderoj të tonë ka, se e morë ma. Se një hajmalin, loj, loj, lalla, kër, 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 vër, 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 lëk, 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 lëk. Te babushkot. Hajde leja të fure, mos ma që ka qebi për pjetë, o të marrë zëti gjenozën. O të marrë zëti gjenozën. O e klësharik s'po e ka. Ku ti ishte është princesë, si thëm klësharik po. Shki. Op, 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 op. Ej, mos dil mo pej live, ej lup. Mos dil pej live. Was redest du so? Mos dil pej live, po të them. Ej, ej. Zu deinen Kudras, die du hast, um dich herum, okay? Aber ich bin kein Lob, okay? Mos voll me Respekt ose mos fol me mua. Ej, Apo kupton? ej. Nein, nein, was soll die Scheiße? Kush jam unë? Nuk jam një budal i rrugës. Jo, ich komme hier nicht mehr raus aus dieser E Liza, o e smut, po e të babushi ko, po e, ata dho cuslën, ku kusu është tjetë të këtë bëre? Se kom dita për me kia, ku nom që të ko e shtirë kjo. Shune, shu se në nëzonë bela e, si verë, të ko vele, si të kopësh me gratë që të ki. Ti thëmë budallica vetë shune. Jo budallic, ti je princesë, ti je princesa e budallicave, jo budallic. Budallic është Ardenita. Was für Prinzessin? Gerade eben beleidigst du noch Jo, jo, ti je princesa e budallicave. Ti je më e madhe se tu. Prinzessin. Ti je princesë Adelita budallic. Edhe buja shpion. Ja, ja. Das würde ich auch jetzt sagen halt. Shulujnë, mos ma shërdho, mos del si lup. Mos del oj Liza, mos ma kup zemrën po thom. Shulujnë. A ti ma ki kup zemër, ma ki morë krejt, ma ki morë zemër, ma ka morë ftyrën, ma ka morë shpirtin, ma krejt ma ki morë. Taka kojt, raka taka taka, naka naka naka. E si rakataka e mbë. Liza, raka taka taka, baka baka baka. E si bone bone te rakataka mbë. Ej, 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 psht, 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 legojnë. Lajka, like share. Fito lojt bash bëll. Mos se fëti mu këtë gë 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 gë, mos më lamat mu, i lup. Mos e fol, s'ki pik, mos fol. Ej, më fol normal me mu, fol Jo, s'kom, normal me mu. jo s'ta shty kur gjë, s'do, do, do, qa, qa është s'po foli normal me Fol qinë? normal me mu. Po pse s'po foli normal, qa thash? Por tre, mal traj! Po, Qashtu, qashtu fol me tjetrën. Ma mos fol me mu qashtu. Oj lop, oj qashtu, oj qashtu. Unë nuk jam një, në një magare ose një katunare ose ti, s'di ku jam. S'di kush jam. Hajt. A dhe magare pi thu vetit, a kush tha mërë vlo magare, ti pi thu Ja, vetit magare. zo, ja, zo, wie du mit die anderen redest, mos fol me mu qashtu. Liza, kur ka folje që ke bo? Jo, jo, te, te. Du musst dich bei mir entschuldigen. Ich entschuldige mich für gar Liza, nichts. kur ka folje që ke bo? Për mja po tëm, po sha bobën ich i dhuna. entschuldige mich gerade für gar nichts. Nein, ich habe mich nicht zu entschuldigen. Ich habe mich nicht zu entschuldigen. Für Ihr macht Kofolie. mich alle fertig. Alle sind hinterhältig. Alle machen mich kaputt. Und ich soll mich entschuldigen. Und wer Liza, entschuldigt kur sich ka bei folje? mir? Jo, Liza, jo. Ka. Ska, Lisa. Di, dut me lyp një herë. Dut me lyp. Dut me lyp. Warte. Hallo? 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 Ist hier irgendwo jemand, der sich entschuldigen möchte? Nein, hörst du, hier ist niemand. Kurkush. Ah. Kurkush. Hallo? apo bëni lojka atje, bëni lojka, Ama, ich 600 finde niemanden. lojka. Nuk Lojka kam se, gjetë. pse reagoj dikush, pse reagoj, veç gjifta gjuni, like, pse reagoj, pse ka qepe, poshtë, rëp, Veç një rasim. poshtë familje, me të dikush, ma poshtë mirë sjellë, këtë bashkë. O, ju lutem. Ka thënë, Ju lutem. O, ku me të fshur ty dhe këtë ata që kije. Pse reagojnë? Hajde. Krejt bashk, krejt bashk, krejt bashk. Kush o vllë Krejt shtu bashk, që krejt pasë bashk, krejt bashk, unë jes, krejt Kush bashk, je ti ju më lutem. më? Em.